Inspektoriati i ndërtimit ka ndërmarrë një sër inspektimesh kundrejt subjekteve që ndërtojnë shtëpi pa lejet përkatëse. Sipas inspektorit në Inspektoratin e ndërtimeve Bledar Velillari, janë pezulluar një sër subjektesh dhe ky aksion do të vazhdojë edhe në të ardhmen. Kryesisht subjektet ndaj të cilave janë marrë masa kanë qenë betoniere. Masat kryesisht kemi marrë në pezullimin e punimeve, në bllokimin e mjeteve dhe më pas në gjobat, sipas parashikimit që parashikon ligji 76 fraksioni për inspektimin e ndërtimit. Po kryesisht kemi marrë me makinerit këto ditë të fundit, kemi marrë inspektimet tona kryesisht janë përqendruar edhe në betonieret që hedhin beton në objektet pa lejen ndërtimi. Kryesisht gjatë javës fundit kemi disponojmë disa inspektime, kemi bërë shumë inspektime në këto makineri që ndihmojnë në objektet pa lejen ndërtimi dhe mund të them që arrin në 10 makineri. Inspektoriati i ndërtimeve kohët e fundit ka ndërmarrë një sër nismash në të gjithë vendin për shëmbjen e ndërtimeve pa leje dhe marrjen e masave ndaj subjekteve që kryejnë shërbime pa leje të përkatëse.